Këtë javë në Global 3000, ne fokusohemi në jetën detare. Peshkaqen dhe kafshët janë në ujore, po sëmure në bregdetin Adriatik. Po pse? Aktivistët e të drejtave të kafshëve duan që të ndalohen akuariumet e balenave, dhe ata janë jashtë ligjit në shumë vende, por jo në Spanjë. Gjuetia e balenës është e ndaluar në mbar botën, por vetëm për specie më të mëdha. Ne shkojmë në Rusi, ku balenat janë ende duke u gjuetur. Belukas, ose balenat bardha, janë gjitar detar jashtëzakonisht të shoqërueshëm dhe jetojnë së bashku në pocë. Ata komunikojnë duke përdorur një gamë të gjerë të tingujve të ndryshëm. Kjo i ka dhënë atyre pseudonimin Kanarinat e Oqeaneve, por habitati i tyre është në nënkërcënim. Plerat plastike dhe toksinat të tjera në oqeane po i sëmurin gjitarët. Nivellet e zhurmës në nujore po rriten për shkak të trafiku të rënd të anijeve dhe shpimit për naftë dhe gaz. E gjithë kjo, së bashku me temperaturat në rritje të ujit, po e bëjnë jetën të vështirë për balenat. Balenat e bardha jetojnë në ujrat arktike, përfshirë Rusinë. Ato janë ende në mëshirë të gjuetarëve. Në detin e zi, dy gazetar rus po dokumentojnë fatin e delfinëve dhe balenave të bardha, ose pelukas, të njohura për këngën e tyre të pazakontë. Qysh fëmijë, këta regjisor ka notuar me balenat dhe kanë vënë re që komuniteti balenave po zvoglohet gjatë viteve. Balenat e bardha janë duke u shitur në delfinariume, apo akuariume për balena në numër gjithnjë më të lartë. Balena e bardhë jetojnë në ujrat e Arktikut në grupime të mëdha. Ato janë krijesa shoqërore dhe shumë inteligjente. Tatiana Belli dhe Gejen Petrosian thonë se është krim t'i nxjerrësh ato nga vendbanimet e tyre dhe t'i vendosësh në pishina. Ulumtimet tregojnë se numri i delfinariumve përgjatë bregut të detit të zi është në rritje, gjithashtu edhe në Kinë. Pra, kërkesa për balena të bardha po rritet me shpejtësi. Pritshmëria në një delfinarium mund të jetë ferri i pastër për balenat e bardha. Në vend që të notojnë qindra kilometra në ditë, ato bëjnë lëra të ndryshme në një pishinë të vogël. Këto gjitar inteligjent janë degraduar në pak më shumë se lodra të kontrolluara nga larg. Страшно было видеть то, что происходит за этими. Është e tmerrshme kur zbulon se çfarë po ndodh prapa dyerve të mbyllura dhe gardheve. Se si delfinët dhe balenat po vuajnë. Por më e tmerrshme është që ti nuk mund t'i ndihmosh dot. Ka këmbllohe i ti në настоящий момент не можешь делать ничего. Të prekur nga gjendja balenave, Belli dhe Petrosian udhëtuan në Rusi për 4 vjet duke xhiruar atë që pan, ku balenat baheshin në robëri. Dokumentari ka shkaktuar trazime në Rusi. Pjesa më e keqe për mua ishte udhëtimi ynë në lindjen e largët. Ajo që pash atje ishte e paimagjinueshme. Kafshët janë riedukuar, torturuar. Shumë prej tyre vdesin, sidomos kur ato transportohen. Dhe njerëzit që merren me to nuk kujdesen. Ne kërcënoheshim shumë herë gjatë xhirimeve. Por të dyja rritën të filmonin këto imazhe në rrethin arktik. Këta burra po kapin balenën e vogël gjyrë gri. Ato mund të trajnohen, por më të mëdhat, sa po kthehen në të bardha, nuk munden. Kur gjyetarët vinë, balenat e bardha përpiqen të mbrojnë të veshjet e tyre dhe shpesh bien në rrjeta. Shumë vdesin. Ato dërgojnë në Kinë, në këto anije të vjetra dhe të ndryshkura, ku kalojnë ditë të tëra në tuba të vegjël, shpesh në nxehtësinë torturuese. Gjatë ngarkimit ose shkarkimit, qafat e shumë balenave thyhen. Parqet për zbavitje paguajnë 40 deri në 100 mijë euro për një balenë gri të vogël. Tregtia sjell miliona. Problemi po rritet sepse ka gjithnjë më tepër delfinariume. Në Rusi, ata po ndërtohen gjatë gjithë kohës. Ata janë fitimprurës, edhe eksportet në Kinë po rriten gjithashtu. Është sikur një epidemi ka shpërthyer. Çdo qytet dëshiron delfinariumin e vet. Pra biznesi po lulëzon dhe këto akuariume po bëhen gjithnjë e më të mëdha. Kinezët gjithmonë duan të kenë më të madhin. Kafshët për këto akuaparqe janë blerë nga Rusia. Gjithnjë e më shumë njerëz po përfshihen vetëm për të pasur përfitim nga kjo gjë. Gazetarët kanë shfaqur filmin e tyre në kinemat ruse, duke shpresuar që të rrisin vetien.
Në Evropë dhe në Amerikën e Veriut, ligjet për mbrojtjen e kafshëve janë më të forta dhe importimi i krijesave të ekra në shumë raste është i ndaluar. Rusët e zakonshëm u tronditën nga filmi. Unë kur nuk do të shkoj në një delfinarium përsëri. Është kaq e trishtuar. Nuk ju shkon kur mendja për gjëra të tilla, por kur e sheh, atëherë kupton se sa serioze është e gjitha. Duhet të luftojmë kundër kësaj praktike. Është e mrekullueshme që filmat si ky janë bërë në Rusi dhe se janë adresuar diku. Megjithatë, problemi më i madh është se nuk ka ligje se si të mbash balenat në robëri. Kjo është e gabuar. Duhet të ketë rregulla të qarta për kafshë të tilla inteligjente. Qëllimi i realizuesve të këtyre filmave është një moratorium për gjuetin e delfinëve dhe balenave deri në daljen e udhëzimeve ligjore për mbajtjen e balenave në parqet e ujit. Por ata mendojnë se të drejtat e kafshëve nuk merren seriozisht në politikën ruse, sidomos kur përfshihen bizneset. Për presidentin Vladimir Putin, delfinatoriumi i ri i Moskës përbën një objekt trofe. Ai ka ignoruar të gjitha thirrjet për të drejtat e balenave këtu. Do të ishte më e lehtë nëse biznesi i balenave do të ishte në duart e një personi. Por është një rrjet i tërë që ndërhyn në sistemin burokratik rus. Ky biznes është pjesë e një sistemi të korruptuar. Do duhen vite për ta mposhtur këtë. Por ka një far progresi. Gazetat ruse kanë botuar artikujt e tyre të parë rreth vuajtjes së balenave. Gjithsej 63 vende në mbar botën kanë parqe detar të gjitarëve. Ata janë veçanërisht të njohur në Japoni, Kinë, SBA, Rusi dhe Meksikë. Shumica e tyre në Evropë janë në Spanjë, ku ka deri në 12 parqe. Është ora e shfaqjes në delfinariumin më të madh të Evropës. Akvariumi detar në Valencia të Spanjës është një magnet për turistët. Ka muzikë pop dhe delfinët performojnë në formacion. Drejtuesit e akvariumit thonë se delfinët ndihmojnë në promovimin e mbrojtjes së mjedisit dhe edukimit. Disa fëmi nuk e kam parë kur oqeanin, e për ta është shumë rëndësishme t'i shohin kafshët kaq afër. Elementi emocional është thelbësor në këtë përvojë. Mundësia për t'i parë delfinët është një pjesë e rëndësishme e edukimit. Grupet të mëdha fëmijësh vijnë këtu të organizuar nga shkolla për të mësuar mbi krijesat e nënorit. Aktivistët e të drejtave të kafshëve thonë se argumentet e tilla edukative ndikojnë shumë. Akvariumi është një biznes i madh dhe kafshët janë pjesë e makinerisë së fitimit. Drejtohemi për në Tenerife, një nga ishujt Kanaria. Teo Lucas është një aktivist i të drejtave të kafshëve dhe mësues në një shkollë fillore, i cili është kundër delfinariumve. Me njëherë pas nisjes, një grup delfinësh filloi të ndiqte varkën tonë. Teo Lucas nuk do t'i çonte studentët në një shfaqje delfinësh. Përkundrazi, ai organizon turne në anije në mënyrë që nxënësit të mund të shohin gjitarët detar në mjedisin e tyre natyror dhe jo në robëri. Cuando le hablas a un chico de libertad, kur flisni me fëmijët për lirinë ose për familjen, ata kuptojnë saktësisht se çfarë mendoni. Si yo te cogiese y te llevaría a un entorno. Nëse i pyesni, a do ju pëlqente nëse i largon nga ambienti i tyre, nga shtëpia apo familja e tyre? Të gjithë thonë jo. Evidentemente, casi todos, prácticamente todos dicen que no. Shfaqjet me delfin janë një shtyllë e industrisë së turizmit spanjoll. Tashmë ka 4 delfinariume në ishujt Kanarie, dhe një tjetër është duke u ndërtuar në Lanzarote.
Teo Lucas thotë se delfinët vuajnë akuariume. Stresi vazhdueshëm i bën delfinët agresiv ndaj kafshëve më të dobta në grup. Është vetëm uria që i bën të binden trajnerëve. Këtu në Aqualand, vizitorët mund të paguajnë për një shfaqje private, ku ata vinë për të përkundur këmbët e tyre në ujë. Është një mundësi fitimprurëse për akuariumin. Kështu që ata nuk e vrasin mendjen për rrezikun e sëmundjes që i kanosat këtyre kafshëve. Për gjitarët detar, ishujt kanarje janë një lloj Guantanamoje. Këtu janë më shumë se 20 delfin që mbahen në robëri, vetëm në këtë rajon të vogël. Delfinët janë kafshë të egra që duan lirinë. Ata janë gjithmonë në lëvizje, nuk mund të qëndrojnë në një vend. Si mund të marrim një kafshë që normalisht udhëton në distanca të mëdha, në oqean, dhe ta mbajmë atë në një akuarium? Kjo është një pyetje që Aqualandi preferon tashmang. Aspro, kompania që operon me delfinariumin, nuk do t'i jap intervista. Kompania me bazë në Madrid vepron në 10 parqe të kohës së lirë në të gjithë Evropën, me më shumë se 2000 të punësuar në të gjithë botën. Kompania fiton miliona, pjesërisht fal shfaqjeve të delfinëve. Një tjetër operator spanjoll i shfaqjes së delfinëve, Parques Reunidos, u bë publik në pranverën e vitit të kaluar. Në vitin 2016, të ardhurat e kësaj kompanie ishin 580 milion euro. Ajo zotron 100 delfin dhe 6 orka. Ajo kompani hodhi poshtë kërkesat për intervista. Ky model biznesi po rrit numrin e kafshëve të mbajtura në robëri. Kur një fëmijë viziton një park si ky dhe shë një delfin apo një papagall, nuk shkon në shtëpi me një vlerësim të ri për mbrojtjen e mjedisit. Në vend të kësaj, ai kërkon babait të blejë një papagall ose një lloj brejtësi për atë. Robëria çon vetëm në më shumë robëri. Ka alternativa të ndryshme për këto parqe. Ujërat rreth ishujve kanarje janë të pasura me jetën detare. Ashtu si me balena pilot. Një udhëtim me vark zakonisht kushton më pak se vizita në një park të tillë. Për vizitorët, është një shans për të parë kafshët në mjedisin e tyre natyror. Dashuri për kafshët apo një lloj torture? Si mendoni për delfinariumet? Na tregoni në Facebook. Atje do gjeni reportazhe frymëzuese për shumë tema. Na ndiqni në rubrikën Shoqëria Globale. Tani është koha për Idet Globale, ku mësojmë gjendjen e jetës tjetër detare jashtë pritjeve të Bosnjës dhe Hercegovinës. Pjesa më e madhe e vijës bregdetare të vendit është zhvilluar shumë. Në qytetin turistik të Neumit dhe në Sarajevë, biologët detar po ndjekin shkaqjet e sëmundjeve të peshkaqenve në Adriatik. Biologu detar Andrej Gajic dhe ekipi i tij kërkimor po përgatiten për zhytjen e tyre të ardhshme. Ata bëjnë zhytje si këto vetëm 6 herë në vit, kështu që ato janë me të vërtet mundësi të veçanta. Ekspeditat janë diçka që unë i konsideroj si një gjë personale. Ne zakonisht planifikojmë çdo zhytje, çdo aktivitet, çdo specie që duam të shohim, të filmojmë, të marrim monstrat për të analizuar. Ata kanë ardhur për të vëzhguar popullatën e peshkaqenve, tek të cilët kanë parë një rënje prej 85% në rajon. Ajo që ata po mësojnë është shqetësuese. Kur pa monstrat e para, morëm 10 peshkaqen të ngordhur nga bregu rreth kësaj pjese të detit Adriatik. Ne ju prem të gjitha organet. Nuk besonim të gjenim ndonjë gjë të dyshimt. Por ata ishin të gjithë të sëmurë. Ishte jashtëzakonisht e habitshme, jo vetëm për ne, por edhe për kolegët e tjerë në mban botës që po bashkëpunojnë me ne. Dhe jo vetëm befasuese, por na shqetësoi shumë. Në një zhytje të zakonshme, ata zbresin deri në rreth 50 metra. Ka pasur hulumtime relativisht të pakta në jetën e detit këtu, dhe nuk ka ndonjë studim tjetër mbi sëmundjet që prekin krijesat si peshkaqen leopard ose peshkaqen të ndryshëm. Kjo është pjesë e koleksionit patologjik në Universitetin e Sarajevës. Shkencëtarët këtu studiojnë lloje të tillë peshqish si këto që shohim,
të cilët përfundojnë në rrjetat e peshkimit. Studiuesit i studiojnë ata me kujdes, duke vënë mostra të indeve në mikroskop. Një imazh tregon një mëlçi të shëndosh të peshkaqenit, një tjetër një mëlçi të sëmurë yndyrore. Është normale që të ketë deri në 50% të yndyrës brenda mëlçisë. Dhe ajo që befason më shumë, është ato kanë shumë më tepër se 50%. E përveç kësaj, ju mund të shihni se si mikrofshiksat në fakt shkatrojnë qelizën. Ata gjithashtu kanë zbuluar se hepatiti dhe indet degenerative ndryshojnë. Rreth 90% e mostrave të indeve treguan prova të sëmundjes. Ulumtuesit ende nuk kanë zbuluar shkakun. Andrej Kajç thotë se mund të nevojitet deri në një dekadë për të identifikuar faktorët midisor që kontribuojnë në këto sëmundje. This is one of the Bosnian islands. This one, small. Për ta bërë këtë, ata do duhet të studiojnë në mënyrë sistematike peshkaqen të llojeve të ndryshme përgjatë gjithë bregdetit Adriatik, duke përfshirë Kroacinë dhe Malin e Zi. Ulumtimi i Andrej Gajç dhe OJQ-s mjedisore Shark Lab Adria gjithashtu përfshin teknicien dhe student. Sot, ata po studiojnë peshkaqenat. Kam filluar të studioj peshkaqenat rreth një vit e gjysëm më parë. Kam qenë në tre ekspedita deri tani dhe kam mësuar vërtet shumë. Ata po planifikojnë një tjetër zhytje në këtë mbrëmje. Është shumë e rëndësishme të dihet se ne zhytemi gjatë natës, sepse mund të gjejmë më shumë peshkaqen. Pas disa orësh, ata gjetën disa në ujor të tillë, numrit të cilëve po bie në mënyrë dramatike. Via bregdetare e qytetit të Neumit shtrihet vetëm 5 kilometra përgjatë Adriatikut. Është një destinacion pushimi i njohur në Bosnjë-Hercegovinë. Të gjitha rrjedhat e ujrave të zeza të qytetit derdhen direkt në det, disa prej tyre si mbeturina të pafiltruara. Duhet të merremi me ujrat e zeza dhe gjithashtu ka nevojë për rregullime më të mira ligjore, të cilat do të na ndihmojnë të ruajmë mbetjet tona. Një shkak për rënien e numrit të specieve është mbi peshkimi. Biologët i shohin fermat e qëndrueshme të peshkut si një zgjidhje të mundshme. Kjo është në pronësi të Ivan Kremek. Familja e tij peshkonte këtu për breza, derisa peshkimi në ujrat e hapura filloi të bjerë. Ma vidi. Naši stari su se bavili historijom. Etri tan peshkonin, por atëherë ishte ndryshe. Ata peshkonin për vete dhe madje nuk kishin mjaftueshëm për të furnizuar tregun. Prandaj kemi krijuar këto ferma peshku. Sot ne mund të furnizojmë të gjithë Bosnjën dhe Hercegovinën me peshk. Gjetjet e Andrej Gajç dhe ekipit të tij kanë gjallur interesim ndërkombëtar. Tani Gajç shpreson të hap një institut hulumtimi të oqeanit në vendin e tij. Dhe shpreson që një ditë biodiversiteti do të kthehet në Adriatik. Kështu që do të jetë shumë i pasur me specie, si ky akuarium detar. Uji është më i vlerësuar aty ku është më pak i pranishëm. Kryeqyteti i Perus, Lima, ndodhet në një shkretëtir bregdetare, por lumenjtë furnizojnë qytetin me ujë të akullajës nga ende. Ende ka një furnizim të bekatshëm të tillë. Në vend banimet në buzë të qytetit, megjithatë, përtej kufive të sistemit të saj të ujit, gjërat duken shumë ndryshe. Një projekt i pasakont është duke u zhvilluar. Burrat çojnë dengje ngjyrë blu jeshile në majtë të kotrës. Ata gjithashtu i lidhin ato në përdrur. Pastaj i varin lart rrjetat prej najloni. Ktu në një kodër ku shihet Lima, kryeqyteti i Perus. Një mjegu dhe tendur po mbulon lagjen e varfër më poshtë, por në këto kodra të thata bie një shi i lehtë. Një kamion cistern po e bën rrugën dal nga dal. Është burimi i vetëm i ujit të freskët për qindra mijëra njerëz që jetojnë këtu. Dhe është i shtrenjtë.
Abel Cruz, dëshiron të ndryshoj këtë. Ne filluam të shfrytëzonim mjegullën në këtë vend 4 vjet më parë, për të furnizuar me ujë familjet që jetojnë këtu. Shfrytëzimi i mjegullës është një ide e zgjuar. Gjatë dimrit, mjegulla mbulon të gjithë zonën. Abel Cruz përdor këto rrjeta për të bërë ujë nga ajri. Mjegulla kondensohet në rrjeta. Ujë grumbullohet këtu dhe shkon në rrjet, pik pik, mira prej tyre. Të gjitha përfundojnë në këtë kanal që e transporton atë në për cisterna. Një ditë të mirë, një mbledhës i vetë mjekule mund të japë deri në 200 litra ujë. Ne duam t'i tregojmë qeverisë që me pak inteligjencë ne mund të ndryshojmë jetën e njerëzve që jetojnë këtu, jetën e shumë familjeve. Në Lima, rreth 2 milion nuk e shohin me sy ujin e pishëm. 2 milion janë shumë. Njerëzit këtu në lagjen Villa Lortes shpresojnë se së shpejti do të ketë shumë ujë në rezervuar dhe se jeta e tyre do të jetë shumë e lehtë. Këtu nuk ka ujë të rrjedhshëm në përkasolle. Maria në shpjegon se Rëra bën punën e ujit në për tualete. Jo vetëm që uji që shpërndahet me kamion është shumë i shtrenjtë, por njerëzit nuk e dinë nëse është i pastër ose duhet zjerë para se të pihet. Ëndra ime është që një ditë të kemi ujë të rrjedhshëm, të nxehtë dhe të ftohtë në shtëpinë tonë. Të kemi edhe kanalizime dhe energji elektrike. Thjesht të kemi ujë kur të hapim robinetin. Ata të iniciativës Peruanët pa ujë kanë ngritur mbledhës mjekullë në përlagje dhe zonat të tjera. Po planifikojnë të ngrenë edhe më me ndihmën e donatorve. Tani, Maria ka mjaftuar për të rritur perimet e saj në parcelën e saj të vogël në Kotër. Mbase ëndra për të patur çezmën e vet mund të bëhet realitet. Global Team. Zëri tona të adoleshentëve Le Miknez, jam 13 vjeç dhe jetoj në Johannesburg, Afrika e Jugut. Çfarë bëni në kohën e lirë? Unë thur me grep dhe riparoj të ndryshme. Gjithashtu mere me nipin tim. Ëndërroj të jem stiliste. Preferoj të jem një stiliste në Londër, sepse këtu në Afrikën e Jugut, shumica e stilisteve në fakt nuk e bëjnë këtë zanat. Mamaja ime shet produkte të markës La Vita, kurse ima atë është pronar taksie. Si imagjinoni jetën e fëmijëve në Evropë? Well, I think some places they'd be rural, so mendoj se disa vende do të jenë rurale, kështu që do të jenë shumë të varfër në arsim. Edhe disa do të jenë zona të pasura, që do të thotë me fëmijë të lastuar. Do ketë ushqime të ndryshme, shije të ndryshme, ëmbëlsira, gjëra që si kam provuar më parë. Druaj se të tjerë do rriten pa e ditur se ekziston shkolla. Shpresat e mia për të ardhmen janë që disa fëmijë do kenë edukim më të mirë, kushte më të mira jetese dhe vende më të mira për të jetuar.
botës janë ngrohja globale, ngordhja e kafshëve dhe sigurisht politika. Mirëpresim adoleshentët, të cilët dëshirojnë të prezantojnë veten dhe pikpamjet e tyre. Nëse jeni të interesuar apo njihni dikë që i pëlqen të jetë pjesë, na shkruani në adresën global3000@deutschewelle.com ose në Facebook. Faleminderit që qëndruat me ne sot. Miru takofshim.